si transportohen ato pasqyrat e teleskopëve që më thënë. Ah. Pasqyrat e teleskopëve transportohen domethënë me makineri që janë shumë herë më të mëdha se duhet për të transportuar një teleskop. Domethënë që mos ketë fare dridhje gjatë rrugës. Maksimumi me 5 km/h dhe normalisht ka njerëz që ruajn në këmbë. Makina ecën, njerëzit e ruajn anash, mos ka ndonjë gur, ndonjë thërrim me rrota. Që të mos ketë asnjë lloj dridhje pasqyra. Është thjesht pasqyr, pasqyrë vërtet si këto që po, si këto që kemi në shtëpi. Jo, është një emergjenca substanca tip kauçuku shumë të forta, shumë rezistente, me një strukturë rrjet dhe me mbajtësa poshtë të tjera, mund të peshoj disa ton pasqyra, është kaq e trash, po ta kapësh. Kjo pasqyra ta futet në makina, në makineri, e montohet aty dhe ecën në rrugë me kilometra, pastaj edhe në Dunori bllokohet trafiku, policia zë rrugën, domethënë do marrësh leje veçantë, që është pasqyrë se do bllokosh trafiku gjatë gjithë rrugës që ecën. Vitesë edhe në kur u transportua pasqyra e VLT-s, Very Large Telescope, në do shkonte në Kili. Ajo kaloi nga Gjermania, kaloi shkoi deri në Portugali, u kaloi rrugës në disa rrugë u zjeruan, u punua rruga, punëtor zjeruan rrugët që ta kalonte teleskopi. Imagjino domethënë sa e rëndësishme është domethënë Farësia i ka dhënë shkencës, teknologjisë për të ndihmuar shkencën për të përpara.